Well, as commitments, I wrote down the youth center. Yes. And fund for startups. For startups. Yes. Is that correct, or did I? Of course. The council. Përshëndetje, gjatë vitit un kam qenë ndjekje të premtimeve të bërë nga zoti Gledian Latja, kryetari i bashkisë Elbasan. Një nga premtimet të bëra ishte ngritja e këshillit rinor, i cili do të ishte zëri i të rinjve në bashki, dhe ky premtim është kryer. Premtimi tjetër ishte ndërtimi i një qendre rinore, planit të cilës është miratuar në bashki, por nuk ka filluar akoma ndërtimi, sepse siç e dim, kushtet e Covidit kanë qenë të vështira për të gjitha bashkitë, jo vetëm për Elbasanin. Premtimi i tretë dhe i fundit, për cilin unë kam shumë detaj, është fondi për startup, për cilin shpresoj që të ketë një kozjatje më të madhe dhe të shtrihet edhe në vitin 2021 dhe të plotësohet. The first commitment is career orientation and we to do this with the parents and with the students since grade 7 because before it was at grade 9. So the students of grade 7 have 2 years to think about what they are going to study and see the professional school as an option. And the second commitment is the consolidation of business partnership as we have done with the Travel Group. Our students develop different internships in the company. And many of them now are working for the company. Përshëndetje, unë jam Igli Hoxha dhe do të flas për premtimet e Zotit Julian Kasapi. Ai premtoi partneritet me disa biznese. Në 2019 ka pasur 65 bashkëpunime me biznese të ndryshme dhe tani janë 96 bashkëpunime me biznese. Shkak të pandemisë, ai ka bërë vetëm online marketing në Facebook, Instagram dhe shumë të tjerë, dhe shumë social media të tjerë. One of the things that I can promise is that yes, I can push the things with several entrepreneurs in Albania, but also in Amazon. For example, Elvis is one of the entrepreneurs who have shown itself ready or prepared to give the opportunity to persons with disabilities to make training, so to be more available than world market. Yeah. And my promise is that yes, I will bother it all the year since we get the trainings for or practices for the people with disabilities. We want to expand or evolve more study programs for students to be part of the exchange program. I saw some ex-Erasmus Plus students at the conference today, so involved in the organization of the event, so I'm so proud of them. And the third goal that we want to achieve, taking into consideration what was said from the academic staff, what was said from the private business sector, is that the idea to develop new study programs and focus mainly on the practice hours for students, giving them the possibility to find a shorter way within the study program and the labor market. Përshëndetje, unë jam Mitela Hamzallari, do të flas në lidhje me premtimet që janë bërë në konferencën e Spon Business një vit më parë nga Universiteti Aleksandër Gjovani. Zonja Eda Çela ka premtuar se do të ndikojë në zhvillimin e mëtej të Erasmusit dhe ne shohim se ky premtim është mbajtur sepse janë gjatë vitit akademik 2019-2020 janë intensifikuar dhe janë rritur bashkëpunimet në lidhje me programin Erasmus. Gjithashtu kemi dhe bashkëpunimin me 10 universitetet e tjera ndërkombëtare, duke qenë se prioriteti i nxënësve që studiojnë biznes është që të jenë sa më pranë praktikave të biznesit, është ngritur bordi këshillimor i biznesit duke ardhur sa më pranë nxënësve. Shohim se një pjesë shumë e mirë e premtimeve janë mbajtur, megjithatë ka akoma rrugë për të bërë përmirësim. Një nga pikat që shohim që nuk është realizuar në atë mirëqenien e vetë maksimale është kurrikulat e reja. Ndoshta kjo edhe për faktin e Covidit, sepse ishte një pjesë pandemie ku të gjithë
na gjeti të papërgatitur, por që si çdo shkollë tjetër, ashtu edhe Universiteti Aleksandër Gjovani u mobilizua më së miri me situatën. Zonja Ida shprehet se ka akoma rrugë për përmirësim, edhe pse një pjesë e konsiderueshme e premtimeve janë mbajtur. I take down the digitalization of administration as your promise. That's for everybody, but of course also for the users. Oh, look, digitalization is the best medicine against corruption. Për sa i përket zotit Taulan Balla, kryetari të grupit parlamentar, i cili premtoi administrim digital, janë kryer shumë shërbime në e-Albania, cilat edhe ne vetë kemi përdorur gjatë karantinës apo edhe tani që jemi jashtë saj. Por gjithsesi, mbetet përsëri vend për shua akoma më shumë shërbime në shërbim të qytetarëve. Përshëndetje, unë jam Hermes Dylgjeri, jam këtu për të folur mbi premtimet e mbajtura të zotit Elvis Kotheria, i cili është menaxher i përgjithshëm i Elite Travel Group. Ai ka premtuar që do të trajnojë 300 persona në kurse të ndryshme. Janë zhvilluar gjithsej 25, në këto webinare kanë marrë pjesë 1371 persona, gjë e cila do të thotë që është e kaluar premtimi i tij. Këto webinar janë bërë në fusha të ndryshme si IT, turizëm, si dhe mësuesit për të cilët është bërë një trajnim i veçantë për Zoom, Google Class, Kahoot e shumë të tjera.